duhet të dopsoheni apo të jeni në formë të mirë. Nuk është problemi vetëm te kilogramët e tepërt, se cila femër ne ka konstruksionin e trupit të saj. Të gjitha femrat nuk janë njësoj. Ka prej tyre më të imta, po ka edhe më të plota. Materiali në vazhdim na shpalos më shumë rreth për masave trupore të një femre. Evoluimi i trupit të njeriut ka kohë që ka filluar edhe nuk din të ndalet. Kjo dukuri e paraqitjes së linjave trupore të gjinisë së bukur ishte e pranishme vetëm tek mbretëresha egjiptiane Kleopatra. Më vonë filloi të definohet beli në oborët aristokrate, por përmasat e mëdha i mori vetëm atëherë kur u shfaq në televizion Marilyn Monroe dhe paraqitja në ekran e të tjera bukuroshëve. Kjo ishte arsyeja kryesore që dizajnerët e famshëm të krijonin rroba që do të tregonin trupin në mënyra sa më perfekte. Kjo ka filluar të ndryshojë. Tani më pothuaj se as edhe një bukuri e ekraneve nuk është plotësisht reale dhe kjo vjen si pasojë e intervenimeve kirurgjike për të rritur gjoksin, përmirësuar të pasmët apo edhe ndryshuar fytyrën. E fajn kryesor për të gjitha këto kanë femra që janë të pakënaqura me pamjen dhe konstruktin e trupit të tyre. E ndoshta kjo edhe është arsyeja pse shumica kalojnë kriza. Mediat sjellin shkaktarin e pakënaqësisë së femrave nga se gjithmonë lavdërohen e këshillohen linjat perfekte të trupit feminist. Ato që dëshirojnë janë gjoksi Angelina Jolie, vithët e Jennifer Lopez dhe këmbët perfekte të Kelly Brook. Por një gjë duhet kuptuar, edhe këto të trija nuk i kanë të gjitha të përbashkëta, prandaj qetësohuni. Të rikthehemi tek pamja e femrave në estradën tonë. Të jesh fytyrë publike në showbizin shqiptar apo ndërkombëtar duhet të kesh gjithmonë freski. Të jesh në mod e gjithashtu për diçka të dallohesh. Çfarë do të thotë të kesh trup të bukur? A është kjo çështje e kulturës, garës në mjekësi apo produkt i kaosit kolektiv të ndëgjegjes njerëzore? Është e vërtet se estetika luan një rol të rëndësishëm në jetë, por askush nuk ka të drejtë të marrë përgjegjësinë të gjykojë çka është e bukur e çka jo. Sakrificat për pamjen e jashtme do të jenë prezente përderisa je pjesë e ekranit. Po femrat e estradës son çfarë veti dalluese kanë, cila duket më bukur e cila ka përmasa trupore më të veçanta. Edhe pse duke ditur që ato ndryshojnë, po nuk u kujdese për to, me palestër, dieta apo aktivitete tjera që mbajnë në top form pjesët e trupit. Një gjë është e ditur. Femrat në estradën tonë nuk e lëshojnë veten. Gjithmonë është fjala për klipet apo evente të ndryshme ku është e ditur që arrihet perfeksioni me grim. Veshje e ndërhyrje teknike gjatë xhirimeve e montazhës. Bukur shumë. Kemi vendosur të sjellim Leonora Jakupin. E njohur për naturalitet e buzëqeshit të ëmbël, nuk është për t'u ankuar me trupin e saj. Ajo ka një bel mjaftër heqës prej 64 cm, po bukuria e saj shtohet kur mesatarja gjoksit dhe vitheve është 94 cm. Leonora, me këto për masa, se dim ende pse je veçare. E femra gangster e estradës duke që dëshira e saj është të jetë gjithmonë në formë. Arsyet e kësaj fjalie nuk janë të vogla. Trupi i saj mjaftër heqës gëzon për masat e gjoksit me 90 cm. Beli lakuar mbështet me 62 cm. Bukurisë së saj nuk i ikën as për masa e vitheve prej 94 cm. Nora, rri gangster, sepse ja vlen. Ole ole, Genta Ismaili shumë e shoqërueshme me skenën. Ka një trup për bukuri. Gjoks me 93 cm që i bie përshtatshëm. Beli saj tani shesht e tërheqës duket bukur me jo më pak se 69 cm. Po për masat më të mëdha në trupin e saj gëzojnë vithët prej 99 cm. Kujdes Genta. Si pasaj, këngëtarja që gjithmonë fiton, Kaltina Selimi, duke të jetë mjaft në formë. Perimetrat e trupit të saj tani sillen mes këtyre përmasave. Gjoksi saj ka masin mesatare prej 88 cm. E beli i theksuar zakonisht i mbuluar me ngjyra të areshme në videoklipe e xhirime festive, ka përmasat prej 62 cm. Vithët që nuk shihen shpesh tek paraqitja e Kaltrinës rrethohen me 98 cm. Me gjatësinë nuk i ka punë të keq. Ajo arrin deri tek 1,70 m. Kaltrina zbuloi veten. Dafina Zeqiri ditë e gjithmonë e veçanë në stil e paraqitje në ekranet televizive. Por a dini që beli i saj mbështillet me vetëm 60 cm? Vithët e saj kanë përmasa mesatare prej 80 cm.
Gjoks i rritur tani gëzon madhësin më perfekte pe 80.5 cm. Gjitha këto nuk do kishin bukurin, po të mos ishte gjatësia e saj për 1 m 68 cm. Eh, Dafina, mjaf me ndërhyrjet, duke shbukur, edhe pse pak e dobet. Këto ishin disa nga përmasat e trupave të femrave në estrad. Mos e lini vetëm pas dore. Kujdesuni, për vetët gjithsesi e keni.